Kutit e votimit janë mbushur me vota nga komisionerët. Ish deputeti Partisë Demokratike Oert Bylykbashi në një deklaratë për mediat tha se KQZ-t kanë manipuluar shifrën e votuesve në Mbar Republikën. Teksa publikoi një video, Bylykbashi vlersoi se në zgjedhje kanë dalë vetëm 15% e votuesve. KQZ më datë 30 qershor deklaroi vazhdimisht shifra të manipuluara të atyre që morën pjesë në votim. Kjo maskaratë është bërë me urdhër të Edi Ramës. Është një mekanizëm i tërë që është vënë në zbatim me urdhër të Edi Ramës. Vetëm 15% e shqiptarëve kanë votuar dhe nuk është arritur ajo shifër që donte Edi Rama. Sot ju paraqesim provën, mbushja e kutive të votimit me vota nga komisionerët. Siç e shikoni, këtu është një KZZ në kavaj e cila është e hapur. Komisionerët mbushin kutit dhe ulen tek tryeza e komisionit. Të gjithë këta komisionerë do të mbajnë përgjegjësi penale. Këta komisionerë identifikojnë zgjedhësin pasi marrin kartën e identitetit. Mos harojmë asnjë komisioner të Partisë Socialiste dhe një nga shoqëria civile. Pasi komisioneri kryen veprën penale, krimi zgjedhor ulet. Kjo është skema që ka bërë Edi Rama për të mbushur kutit me vota. Me këtë skem kriminale në mbar Shqiprin, Rama e çoi shifrën shumë të lartë, ndërsa pjesëmarrja ishte vetëm 15%. Prokuroria e ka në dorë, por organi akuzës nuk vepron. Odire ka thënë shumë qartë atë ditë votuesit nuk ishin mundësi zgjedhjeje, dhe për rjedhoi këto nuk janë zgjedhje, ka thënë Bylykbashi.